E kam shef, s'e kam këtu. Pash kokë familjes nxirre jer, pash kokën e djalit. Ka ble Ferrari jer, ja ka ble Ferrari plakës. më me nxjerr Ferrari, po duhesh me pas lek për Ferrari, jo kar. Nxirre më pash kokë çunit, çoje jer. Çoje jer ta shohim. Ja. Ka ble Ferrari shkërdhatar. Ja. Ka ble Ferrari, jo çuna, më rëp shpirë. Një më jas po ta, nxirre jer makinën në burr. Duhesh me pas lek për Ferrari. Pash kokë familjes, çka ke bërë, si ke qenë jere? Mirë, po. Si ke qenë, çka na thunë e gjërë? Çka ke shnoshur? Do kam të kile prap. O s'ne? S'di, pit, pit mira. Prej të mirave. Kapital kos. Qa bo në kozaksie? Çka bone në gjë, çka na thurë, si ke qenë, ke hup krejt e tak. Kam u për di vëlla. Ti si të kam ma e mirë? Atë dhuratën, a ma bleve mu që folëm rëmë. Po, Ku është? jashtë. E ta karin di. Unë premtova djalin që ta kom, ta kom premtua që do e mesh, po nuk e Ku është, mërta, o çuna, më ka premtu i motor edhe me ma sjellë, i kam një 3-4 Kuat, motora. kuat, jo motor, kuat. Qa është kuati, më? Me katër goma. Ta karin di, hape herë ta shohim. Për kokë luarit edhe trimit ku me ta sjell. Hape ta shohim. Ma nis nesër do vi ta marri fugoni tani live, ku je bythqir muti se s'kapesh ti më. Ti je për të nxjerr syt. Ku je tani të vi fugoni me sekonda? Ku je? Hap lokacioni se s'kapesh më ti. Hap lokacioni. Sa ke vesh më ka, shapka grasha. Pa, shapka grash. A, po Çfarë do të përshtat, shapka grash më ka? a, po përshtat kanë me Gucci, këzak. Pash kish lash, i bleca rroba kish kërdhatar. E ke fik atë plakun, vdek familja, e ke fik plakun ama, me rëp shtëpi. Ai ti e fike miletin. Po leun miletin e burr. Unë çka kam fikë, burr, kam fik miletin, po ti ke fik plakun, vari karin. Shi Ferrari pasha kish në lashit. A është pista rëpta? Pista i sajum vdek familja rëp. Rëpta i sajum, pash kish në lashit, atë Ferrari sajum rëp. Po që ma i qelë zvarrikarin Ferrar Koti rëp. Ky kështë Që ka gjonë vdek familja, që ka me lukë rëp. Qërë, që këtë është Mos se s'blet Ferrari me lukë dhe mos i shitni rëp, që një të bëllë. Pas ka ble pilli samës. Nise jerë. Pash Ja. kish në lashit, a është pista, më dha. Qa fati i ka rashti vari karsi edhe. Sa ka që është. Nise jerë, pash kish, ej, pa letrat, ku i kerë? Nxirr letrat. Kedi, kena, kedi. Letrat. Qërë, qërë, lexoj ja. Ore letrat duhet shoh unë, pronarin. Kush është? Pronari është? Pronari. Kush është pronari? Ai që ma punon nonën. E, Dori ka, tabela, o Met, rob, qa bëna, pasha kokën e familjes. O Met, mos i nga live, kaloni pak te Meti, hyna direkt o Met, nis ma live-in, erdha. O çuna, hyni me program alla. Pista, s'ka në gjërë. Ta shkruaj dhe unë të që teta pista. Okej, prit shpejt. Edhe unë e kam bërë se që Po teta. këto si e kanë bo, këto si e kanë bo pistës. Bien. Me kanë qa, qa i kanë bërë. Si e kanë bo, po. Kanë qarë. Rob të automurati, ja, është të komentu këtu, ta bëj unë. Edhe automurati kështu ta bën? Po, rob, veç lek të kesh në motër. Ah. Mirë pro, unë pe marr O vlla, Ka- mirë, një minutë. A ka mundësi ta nezësh pak makinën në shok? Jo. Apo si ke çelësat aty? Ndori pas ka pjetit. E, po qa është ai çelësi poshtë? Qa është ai çelës varri karsëlla? E, Çelësi 300 2004-ës më dha. 300.000. Kush 300.000 ma i çelës varri karin? 300.000, 600.000. Qa ai çelës super varri karin? më Ej, dha, shkruaj kozak. ta pagush në tavolinë. Nuk janë daka brand. Hapi herë qa shapka është pash kish lashi. Nuk janë daka brand. Ar kar se plaku ti ka bler bythë që na bë si Nuk janë daka brand. Po pra ke plakun. Ja si he, Plakut me kozak, ja karin gojë, e kozak. I si hecin originalet, vetë hecin, kqyri. A ecin vet pash kish në Po lash. normale vëlla, se 600 frank, i si hecin vetë tu. E s'kam vetëm vdekshin në rëp. O kar, po të kom thonë, e qanë ato origjinale ecin vetë. Prit, hi, hi kuzak, prap. Me këtë Ferrari ndaku ja ke vënë vulën vdek familja. Stop! Të kam zili o met, më rëp shpi, të kam shumë zili o Majt. kar, s'u bone. Është me të pas zili, ke pas ti shkërdhat tani jetën. Armë ato shapka se na rrujt e kari, në mos ja vëm gol radhe ato shapkat që ke dirë. Ka gol minut Shkeli si milikon. Sa lek bëjnë ato shapkat e tuja, rëp t'ja vej minut 87 ka gol në vdek familja. Po ka. Ja, shkeli si milikon, o kos. E, një ma të të me të tregu diçka. Kur u bëdhe ky me lek më që, sa i natë në vjerë. E, sa pesi ka? Ama se zvari karën. Si ja pa u zbup. A se s'është në i gjë se mjet varri karin është. Nize herë, vllai, nize herë, apo s'ka benzinë? S'ka benzinë. Një mje, jo, jo. E ka blerë shkërdhata, s'kena qa me i thënë. S'kena qa me i thënë. E ka blerë shkërdhata, e ka blerë. Qyre kuzak. Po, Ky është më ka bie varri karin. Qyre magarin. Ama me në kar, kur dishe me atë Ferrari me kasetafon që na qaje karin të bë si pjesëme që digjenerova. Unë Ferrari me kasetafon. Unë e kam thënë i pari këtë. Ferrari me kasetafon, o kar. A kupto ti se qa? Unë e kom pas Ferrari me kasetafon. Ke Ferrari me kasetafon, qia motrën, o qia motrën. Nuk isha pa në herë. Me këtë kam pa për herë të parë. Pash kish e po nize herë ta shohim valla, si nez ça zhurmë ka. Nis më vlla, po ça me nis o kozak, po ik o vlla lem. Kqyre pistën o kozak. Po na plasi kari më burr, shife pistën, e kujt po i ha kari më burr, pista kari. Kqyre kozak, kqyre kozak. Si ja, rob, si ça ke ble më kar? Se kisha ble më këtë makinë vari karin. Me vërtet? Makina më vari karin e më valla, kur se kisha ble. Për kokë familje më vari karin. Po ço kjo makinë e 2010-ës më kar. A nuk të pëlqen? Po është shumë e vjetër o vllai, është e 2010-ës o shok. E sa të është? 2010, 2011 se kalor. E qa vitit është? E kar. O kar. O. E qa vitit është? E qa vitit është? O kar. Që kjo makinë varri karin e burrë, në 2010-ën, qia rë. O komentus, ju të kozaku që jeni zgjuta në, ka zëni bësqiri çfarë është. Qa viti, 2009, thojnë. Qa viti është e pa shkok familjes? I se di, kozak, unë vitit vetë plakun kur ma ka pru, ata e ta mjerë. Pista këna na qau karin, sikur qa ka ble, po, qia... Po si isha ata qau karin, o kozak? Na qave karin, e burrë, e kujt po i ha karin ti se ke pista, e kujt po i ha karin? E, e, e. Hire, hire kozak. Hire kozak. Qia rëp në pjellë, a she sha bëjnë a njerëz, a she kujt ja jep zoti Ferrarin, më qia rëp, s'ma jep mut ja qi rëp drun mall, ja ta digjeneroj Ferrarin, ta bëj pistën që mos të ketë pjellë modre të hypin ta. Hire kozak. Hire. Ar kar se nuk e gëzo se ma veç aty te garazhi, na rrujt e karin e burr. Hire kozak. Veç e shef. Kam ble pista, po nuk i jap. Vetëm e shof. I kar kar, rri aty ku je. Kam pista, po varri kari. Nuk e nes dot se s'më le babi. Qia rop në pjellë. Kam ble pista, po priti ma le babi, dali xhiro, rrumullak. I Ma kër e ka, i byll babi ma ka ble. I kër e byll shirë muti. Kam ble pista, po ja ti ma le babi, dali xhiro. Kari në pjellë. Po, po, më plasi kari. Mu se ke ti Ferrari, rrot kari. Ta shi Ferrarin, ta shkel o kar. Kam më ka ik menja që ka ble ky vari kar si Ferrari, po mikën truni, do bëjnë një grabitje banke, do t'i shi motrën. E, po këto ma kanë dua automurati edhe këto? Me rëp shtëpi do bëjnë një grabitje banke, e kam shi motrën, më nxirrni prej burgu se do hym bank veç me veç se ka ble ky vari kar si Ferrari. Her. Me ble ky fytyr kari Ferrari, më shok mos me ble unë njeriu më i famshëm në planet. Unë me qeteta, ky kari me la pista, shia motrën. Me la pista. Me la pista. Twin turbo kos, po s'ka që do mërda se nuk e gëzo, ky e ka kot vetëm me shef, është, ky nuk shijoj gjë. Ky çohet në 6 mas ditës prej gjumit, shkon që aty të magazina, shep në i makina, qa kari mban. E, po në gjë mirë. Okej. Kush e Nuk pas e ka jetën gëzon ma ky o drejtë? Daku, me lezinge ka. O Daku, ky është tip, ky është çun varri karin, është 40 vjeç ka fut plakun e vet në kredi. A kupton çfarë laskari është? Me fut plakun në borxh, me marr pista. Kupton se çfarë lloj varri karsi duhet të jesh? Është Kozaku, varri më fal. karsi. Çfarë pije don të pish, do një Red Bull? O bishe, ka me çel GoFund më vdek familja. Nga inati jot, për kokë denaros. Mos u GoFund fut me Ferrari, inati. o kar. Do të blej Ferrari, më vdekshin E, rëp. e, o kar. Do hap me rëf je prej nati. O E, çuna, harrova me blini tregu Ferrari, diçka, a Kozak. qisha motrën. Ta Kozak. digjeneroj Ferrari. Shurrën ka me bë mrena Jo, Kozak, Ferrari. Kozak, Mja Kozak. shirë I Ferrari. qikun, qikun për shtat, qikun për shtat. Ar kar, se çe ku kam. Shi, shi, shi. Shë, shë, champion o kar. Se ku i Me. ke? 28.000 lek. Të fus karin goj. Me jakne. Po kujt po ja kari alla, me jakne. Ta ka ble plaku o vari kars. No Daka brand. Po pra po, no daka brand po plaku, no ne bi men. Po ne bia. Ne bia shkret. Do të qia rëp, që gjë që kam bërë një si kë kari. No Kozak ta kishe pas, ej. Sa veta ke live kar? 5000 kam unë. Unë i kam 4800. Qifshin byth. Të 4800. Komplet janë 10000. Ta fuqi ke karin goj. Të 10.000 qifshin në met. E Kozak, Ja. imagjino për sa si e kom ble Ferrari. Ta do me tregu. Më vdek familja do hap GoFund do kar, vetëm për inatin tat. Kam e ble Ferrari o byth shirë. Ferrari do blem vdek familja. Do. O Njerëz! njerëz, ma blini Ferrari a qifsha rëp. Rico, Prej ju që jam këtu ku jam. Ej, Rico zi rri. Një Ferrari me a qifsha motrën pillë. Nuk do hap më GoFund shikarin. do Rico GoFund zi rri, Bedi Në Rari. PayPal. Online. Çik, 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 çik. Direkt. Në PayPal, do hap PayPalin. Rico zi Do rri. kështu, PayPal të ri. Po këtë ti hap unë thot njoni, veç për inatit tit. Më rëmë shi fillun ofertat. Aman, er gjuni lek ta blej Ferrari vetëm nga inati këtij varikarsi, se tan jetën ka dash me na shkel ky byth shirë. Tu na blej me 200 euro ose me 300 euro, s'kena pas lek. Të fusim karin ngoj për lekër. A e pe O, foto kar, që të o, çova kar. sot privat? O, A, kar. a pe kur tira në privat? Kur tira në privat, sa lek isha në çantë? Trego rëp, që si si lëvizja në çantë. Sa 140 euro. Ik marr varri kash, na ta nxjerr foton mër byth shirë. Masi të typin ty në shtëpi, të hipin në shtëpi o kar. Leka fikse po na hipin në shtëpi. rëp. Ja, Po s'ka më gjëra, qa shtëpi e kam me hyrë. Ja, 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 se harrova. rë. Ja, ja. Ja, të ishin falsa. Tu i fal. Po ishin ti shokët e rrët karë, se ti ishin dhjetë, s'kisha tregu. Tu i fal se ti ti kur ta çasë me foton, ato kërkoj falje thuj. Më fal. Thuj ti je king. A që është është ka Jo, jo, je king, je king, je king, je king, je kinger, je kinger. O, met, je king, je king, o vlla, je Ha. king, o bishe. Je Ja, kisha king, të je them, kafe mreti, tyje. je mreti. O, met, Jo, era shoh Bash ka kokën- të mbreti ne. je mreti, je king. o Tu je mreti, king, je king, je king më i madhi. Je, je më i madhi A, në ta dëshira. tani të tregojmë. Jo, jo, më fal, më fal, aman, asë çka ka bona. Je mreti, je më i madhi, ti je s'ka. Ta tregojmë ty. Edhe pse je me E, ta tatuazhe në tregojmë fytyrë, ty. prapë je i madh. Që është Jo, jo, ta je, tregojmë je. ty. Je, o vlla, je, pash kokën e trimit të ti, se vari karës me shit çashtu votësh. Vjen spaku Kërko te falje shtëpia me o ne. kar. Më fal, Thuj kërkoj falje. të kërkoj falje. Thuj je king djalë Je king djalë. dhe ma akar mirë jena. Ma akari di mu pra. Tani gjë këtu. Do lozim me dënime. Ja ta tregoj. Njerëz, po s'nuk e tregova foton, tani që më tha mu këtë fjalë, kofsha djali më i keq, çune. Jo, jo, më vdek familja, o ti kar, po ti më the mua, Met. Më vdek, o, o ti rrot karin, gjë herë. Am, am the ti, unë s'tashër. Mbyll gojën se ti fus bolet në gojë. Mbyll gojën. Okej, okej, po shumë, se ca. Gojën. Do ti do ti fus bolet në gojë. Mbyll gojën. Po, pra, kari, po, po, gjithë Le të të se psikopat ky është rrot kari, ky nuk mush mirë o çuna. Është, Mbyll gojën. po, po, vllai, si të thosh një në anë Tu ti fus gojën në bole. Mbyll gojën. Por ka gjona ky vari karë, si, është është karë, ky të bë dëm për momentin. Ose Po të bëj pra. Do të marrë në kontroll karin, se del nga shinat. Në moment që del nga shinat, nuk ke ç'a i bë mo. Tani në gjë këtu. Do lozi me dënim o daku, me rëpshi, me parfuma. Okej, a bojna kështu? Ngjosh, jo, ngjoj minut. Dy loj. Okej. Kush i bë dy loj, do ulet në gjunjë. Më vdek çuni ta maj dënimin që të ulem në gjunjë për kokë familjes. Ti, zebe, pash kokën e djalit, e ma dënimin ajo, po mos rrej. 100%. 100%. Zebe në kokë kalamajve. Për kokë ku dush që të bëjmë beqe. Jo, jo, për, vetëm për kokë çunit tuj, kaq. Për kokë çunit. Do ulesh në gjunjë. Më ulë në gjunjë po. Ulet në gjunjë. Ulet në gjunjë pronari i pistës, Ferrarit, në gjunjë, në gjunjë, vari karse të musha plumë, në gjunjë.